Në të gjitha kishat ortodokse në vend, edhe në Lushnjë, mbrëmjen e të mërkurës së javës së madhe të Pashkëve, u krye misteri i Efqelisë. Në Tiranë, në Katedralen Ngjallja e Krishtit, shërbesa u kryesua nga Kryepeshkopi i Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, Imzot Joani. Ai thotë se Efqelia është një nga shtatë misteret kryesore të Kishës Ortodokse, e njohur ndryshe edhe si lyerja me vaj e besimtarëve. Shërbesa e sotme është shumë e rëndësishme. Është Mirosja me vajin. Ky është një institucion i themeluar nga vetë Perëndia. Ne kemi dëshminë biblike, kur apostujt shkonin për të shëruar, i lyenin dhe me vaj ata që ishin sëmurë, flitet në Ungjillin e Shën Markut. Dhe në letrën e Jakovit përmendet pikërisht kjo shërbesë, ku thotë jeni të sëmurë, thërrisni priftërit e kishës dhe ata do të luten, e fuqia e të drejtëve do ketë shumë fuqi. E meqenëse kjo shërbesë nuk është thjesht një mjekim fizik, sepse kisha e shikon njeriun si një entitet psikosomatik, ka një trup dhe ka një shpirt. Dhe shpeshherë kufiri ndërmjet sëmundjes shpirtërore dhe fizike nuk është shumë i qartë, sepse shumë sëmundje fizike mund ta çojnë njeriun në depresion. Ashtu dhe shumë sëmundje shpirtërore mund të krijojnë sëmundje fizike. Prandaj dhe lutja që bëhet në kishë është që Zoti të na shërojë të gjithëve, fizikisht edhe shpirtërisht. Dhe vaji është simbol i pranisë dhembshurisë së Krishtit në këtë botë të plagosur. Krishti nuk e ka braktisur botën, do jetë gjithmonë në kishë. E kisha vazhdon veprën shpëtimtare të Zotit, duke lyer me vaj gëzimi dhe ngazëllimi çdo besimtar për t'iu falur fajet e tij dhe për t'i dhënë mundësinë që të shërohet. Edhe kur nuk shërohemi fizikisht, përsëri mirosja na jep një fuqi të madhe për t'u përballur me sëmundjet dhe me vuajtjet. Kjo nuk zëvendëson mjekimin, sepse në Shkrimin e Shenjtë thohet që nëse je sëmurë, lutju Perëndisë, e Perëndia do të shërojë. Por mos e lë mënjanë mjekun, thohet në librin e Sirakut, sepse dhe mjekimet dhe mjeku janë krijuar nga Perëndia. Por ne kemi nevojë për një shërim të përgjithshëm, shërim të trupit, të mendjes dhe të shpirtit. Dhe mirosja që bëjmë sot është pikërisht për këtë qëllim, që ne të pastrohemi shpirtërisht e të presim Pashkën me gëzim. Është një shenjë dhe e pajtimit ndërmjet Perëndisë dhe njerëzve, sepse vepra shpëtimtare e Krishtit ishte dhe një vepër pajtuese, duke na pajtuar përsëri me Perëndinë nga i cili ishim larguar. Dhe kur të afrohemi, le të afrohemi jo duke shtyrë, sepse ne nuk jemi turma, po jemi persona të veçantë dhe i afrohemi Perëndisë me dinjitet, jo duke shtyrë njëri-tjetrin. Prandaj sa më qetësi të bëhet, aq më shpejt do mbarojmë. Dhe lutem që ky vaj i shenjtëruar t'ju japi një bekim për shërim shpirti dhe për shërim trupi. Amin.